Shqipëria në pushtetin e flakëve shtohen vatrat e zjarrit, kërkohet ndihma e Brukselit, ministri i jashtëm Bushati kontakton homologët Kocias e Alfano. Gjykata lë në burg 4 të akuzuarit për vrasjen e të riut për shkak të një celulari, babai i njërit prej autorëve u kërkon falje familjarëve të viktimës. Guardia di Financa dhe Policia e Shtetit në aksion për të zbuluar parcelat e kanabisit, monitorim në të gjithë territorin e vendit nga toka e ajri me helikopter. Parlamenti i Kosovës dështon të zgjedhë kryetarin e ri, deputetët e koalicionit PDK-AK Nisma nuk paraqiten në sallë, seanca shtyhet për paraditën e së premtes. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. I gjithë vendi po përjeton një situatë të vështirë si pasojë e zjarreve. Autoritetet shqiptare kanë kërkuar ndihmën e Qendrës Europiane të Emergjencave në Bruksel, nga ku edhe pritet ardhja e një avioni të posaçëm. Gjatë orëve të fundit, 10 hektar nga veriu në jug janë shkrumbuar, ndërsa shumë vatra vazhdojnë të jenë aktive. Shqipëria po përballet prej disa ditësh me pushtetin e flakëve. Për shkak të temperaturave të larta, intensiteti i zjarreve sa vjen shtohet, ndërsa ndryrja mbetet e vështirë për shkak të terrenit. Emergjencat civile bëjnë me dije se vatrat janë shtuar. Situata alarmante ka detyruar autoritetet të kërkojnë edhe ndihmën nga Brukseli për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Qendra e emergjencave atje ka konfirmuar se do të dërgojë së shpejti një avion të posaçëm. Tirana, Vlora, Dibra, Elbasani dhe Verati janë qarqet ku situata është më problematike. 10 hektar pyje dhe shkure janë djegur në parkun e Llogaras. Në Dukat, flakët kanë përparuar me shpejtësi për shkak të erës. Terreni malor ka vështirësuar punën e zjarrfiksëve, por këtë arsye atyre u është dashur të eci në këmbë. Zjarri u arrit të vijë nën kontroll mëngjesin e sejndes, por u riaktivizua sërish. Ndërkohë shefi i zjarrfiksëve ka apeluar për ndihmë nga ajri dhe toka. Situata është mjaft e vështirë, siç e shikoni pylli i Llogaras është në rrezik të madh. Ndaj duhen përveç forca zjarrfikse dhe të banorët që të zonës që ndodhen këtu, duhen që të ketë dhe forca të tjera në mënyrë që zjarri mos marrë përmas, sepse pasaj është i papërballueshëm dhe dëmi do jetë katastrofik. Ndihmë kemi kërkuar në ajër, por në errësirë që jemi sot nuk priten nesër me të zbardhur ditën, besoj se do na vijë ndihma. Për shuarjen e flakëve mbritën edhe 2 helikopterë të ushtrisë. Gjatë natës, zjarret pushtuan edhe kodrën e Krasës në Elbasan, duke rrezikuar seriozisht banesat. Ndërhyrja në kohë bëri të mundur vënien nën kontroll të flakëve. Edhe pyjet e matit janë përfshirë nga zjarret. Prej 3 ditësh vazhdojnë të jenë aktive 3 vatra. Drejtori i shërbimit pyjorëve Bistana thotë se është e domosdoshme ndërhyrja nga ajri. Me gjithë ndërhyrjen e bashkisë dhe me forcat që kemi, nuk është e mundur që të shuhet kjo vatër zjarri, e cila ka një vijë të përshkuar nga zjarri gati 2 kilometra. Për këtë rast ne kemi njoftuar emergjencat civile pranë prefekturës së qarkut Dibër dhe presim ndërhyrjen nga lart. Sipërfaqja pyjore e djegur në mat deri tani përllogaritet të jetë 10 hektar. Parku kombëtar i Dajtit kërcënohet nga flakët pasi vatrat e zjarrit vazhdojnë të jenë aktive. Forcat e ushtrisë po veprojnë me mjete rrethanore për shkak të terrenit që e bën thuajse të pamundur hyrjen e makinave zjarrfikse. Prej 3 ditësh në malin e Dajtit, forcat e ushtrisë dhe shërbimet zjarrfikse po luftojnë me flakët. Më problematike mbetet zona e njohur si shkalla e Tujanit. Temperaturat e larta dhe erat kanë favorizuar për hapjen e flakëve. Kjo është një nga vatrat e cila është riaktivizuar sërish rreth orës 14:30 të së njëjtës, ku 10 efektiv janë përpjekur ta vënë në kontroll. Për shkak të terrenit të vështirë, kalimi i zjarrfiksëve ka qenë i pamundur, ndaj ndërhyrja është bërë me mjete rrethanore. Blogeri Dilir Sulçe rrëfen përpjekjet dhe vështirësitë për ta mbajtur situatën nën kontroll e për të shpëtuar parkun kombëtar. Janë rreth 2-3 vatra zjarri, një vatër është aktivizuar tani së fundmi, po punohet me gjitha forcat. Vatrat e zjarrit janë në disa
pika shumë të vështira, shumë të tepishura, gjithsesi forcat tona kanë bërë të pamundurën dhe kanë bërë një punë shumë të mirë duke mundur që ta neutralizojnë zjarin deri diku dhe të mundsojnë fikjen e tij sa më shpejt. Është bërë e mundur fikja e zjarit duke përdorur dhe lopatat për të krijuar breze mbrojtëse dhe në pjesë të tjera ku është mundur është afruar dhe zjarfiksja ka ndihmuar duke bërë fikjen e zjarit me ujë. Ndërsa specialisti i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura Ervin Kollaku thotë se është e nevojshme ndërhyrja nga ajri. Përkushtimi është maksimal, kemi 72 orë që qëndrojmë tu bashkë me zjarfiksen dhe ushtrin. Situatën e zjarrit e kemi nën kontroll, pavarësisht se era dhe mos ndërhyrja nga ajri nuk na favorizon. Mendojmë që do kemi rezultat, domethënë presim që të vijë dhe një fadrome ushtrisë që të bëjë një ndërhyrje për ndarjen e trases ke pjesa, se tani jemi fokusuar që zjarri mos të avancojë nga pjesa e antenave. Edhe në fshatin Ib, flakët shkrumbuan rreth 10 hektar me shkurrë dhe pisha. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka kërkuar ndihmë fqinjve grek për të përballuar situatën e zjarreve në Shqipëri. Mësohet se shefi i diplomacisë helene Nikos Kocias ka dhënë mbështetje për tejkalimin e situatës. Shteti grek do të vërë në dispozicion 2 avion të posaçëm për shuarjen e flakëve. Avioni i parë ka mbritur nga ishulli i Korfuzit, që gjendet shumë pranë vendit tonë dhe është bërë pjesë e operacioneve në zonën e Dukatit. Gjithashtu mësohet se pjesë e flotës për shuarjen e zjarreve do të bëhen avion nga Italia. Pritet që mjetet e specializuara në përballimin e situatave të tilla të jenë më efektiv në shuarjen e flakëve në jug të vendit, por edhe në zona të tjera të prekura. Gjykata ka lënë në burg të rit që i morën jetën bashkëmoshatarit në Tiranë pas konfliktit për një celular. Ndërkohë, prindërit e njërit prej të akuzuarve kryesor u kanë kërkuar falje familjarëve të viktimës. 22 vjeçari Marvi Mihali gjeti vdekjen për shkak të goditjeve me thikë. Me lot në sy Tom Bitra, i baba i vrasësit të 22 vjeçarit Marvi Mihali u shpreh se situata është shumë e rëndë, ndërsa i kërkoi falje familjes së të riut i cili u qellua për vdekje me thikë për një celular. Ne kjo në kasam. I tham familjes Mihalit në përmjet jush që kalamajt bënë ishte shumë keq. Ne mos bana si kalamajt. Të gjemë forca që të reagojnë pozitivisht. Kjo është një ngjarje që s'ka kuptim. Patur kontakt me familje Mihali? Ne nuk kena mundësi të takona, situata është shumë nxehtë. Falënderit ju që u takona. Po besoj do të jena në kërkim të gjejmë një mik përbashkët që të marrim masa që të na orientojë drejt zgjues. Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për 4 të rinj Devi e Ugen Bitraj, por dhe për vëllezërit Kridence Marcela Alla. Konflikti në rrugën Gjin Bue Shpata fare pranë stadiumit Dinamo nisi për shkak të mosmarrveshjeve për blerjen e një celulari nga viktima. Mihali pretendonte se kishte bler nga autorët një celular i cili nuk punonte dhe kërkonte ti ktheheshin parat. Kjo ka mjaftuar që njëri prej tyre, Devi Bitraj, të thërras në ndihmë djalin e xhaxhait e Ugen Bitraj dhe 2 miqtë e tij Kridence e Marcela Alla. Të rinjt kanë nisur fillimisht të godasin me grushta në njërin prej rrugicave të zonës Marvi Mihalin. Më pas se Ugen Bitraje ka goditur me thikë. Edhe pse 22 vjeçari u dërgua në spital, ai nuk mundi tu mbijetonte plagëve të marra. Menjëherë pas ngjarjes brenda pakorve, policia arriti të arrestoi 4 personat e përfshirë në vrasje. Autori i krimit e Ugen Bitraj i tha policisë se thikën e kishte hedhur në lan, por nga kërkimet e policisë arma e krimit nuk arrit të gjendej. Familjarët e 37 vjeçarit ekzekutuar në lungomaren e Vlorës i bëjnë apel drejtësisë të zbardhë sa më parë të vërtetën. Bashkëshortja dhe motra e viktimës thonë se Mirjan Xhaferaj kishte zbuluar emrat e atyre që vranë nipin e tij në Durrës. 4 ditë pas ekzekutimit mafios të Mirjan Xhaferajt, motra e bashkëshortja e tij kërkojnë nga drejtësia gjetjen e autorëve. Familjarët e lidhin vrasjen e tij me ngjarjen e një viti më parë në Durrës, ku mbeti i vrarë nipi Endri Çaushaj dhe Ervin Kodra, me të cilin Xhaferaj kishte miqësi. Motra e bashkëshortja hedhin dyshime se 37 vjeçari e kishte zbuluar se kush e vrau nipin dhe kjo është arsyeja e eliminimit të tij. Burim nuk është shehur, se burim
vërtet mund të mendonte se ndjej kërcënuar për arsye se i vra nipin edhe i kalonte në përmend një gjë që mund të vinë të më bëj dhe mua keq me mendjen se do marri hakun e nipit. Të ma marri hakun shteti se ne nuk jemi më të fuqishëm. Unë dhe fëmijët e mi ndjemi të kërcënuar. Unë ndjem e kërcënuar. Na momenti në moment ndjem e kërcënuar. Familjarët thonë se Mirjan Xhaferaj nuk kishte konflikt me persona të tjerë, ndaj dhe lëvizte lirshëm në Vlorë. Të më gjëndet vrasës i djalit me Kalashnikov në mes të Durrësit, të fshien kamerat, të pastrohet vendi na policia dhe të iki vrasi me Kalashnikov me 30 plumba të qëlloj dhe të lëvizi lirshëm e të iki në mes të Durrësit edhe në mes të Vlorës të vëllajnë, unë nuk e di. 37 vjeçari Xhaferaj, baba i 3 fëmijëve të mitur, u ekzekutua mbrëmjen e 30 korrikut në lungomaren e Vlorës. Forcat e policisë dhe misioni Guardia di Finanzas janë angazhuar në aksionin për kontrollin e territorit. Gjatë monitorimit ajror në zonat e thella të vendit nuk janë zbuluar parcela me kanabis. Policia e shtetit dhe Guardia di Finanza vijojnë kontrollet nga ajri për gjetjen e parcelave me kanabis. Këtë të njëjtën në fluturim u ngrit avioni i posaçëm i partnerëve italian për identifikimin e bimëve narkotike. Monitorimi ajror u bë kryesisht në zonat malore, aty ku mjetet e policisë nuk mund të shkojnë, ndërsa nuk u evidentuan bimë të kultivuara. Nga ana tjetër në teren janë angazhuar dhe forcat e policisë kriminale të 2 vendeve, të cilat kanë krejur zona të ndryshme. Në ndihmë të avionit të Guardia di Finanzas ka qenë dhe helikopteri i policisë së shtetit, i cili vijon fluturimet e koordinuara për rikontroll të gjithë territorit të vendit. Ulet numri pushuesve në plazhet e Lezhës 30% më pak se sa viti i kaluar. Autoritetet vendore ja vënë fajin mungesës së higjienës dhe motorave të ujit. Dështon zgjedhja e kryetarit të ri të Kuvendit të Kosovës, seanca u ndërpre 2 herë dhe mungesa e deputetëve të koalicionit të luftës bëri që të shtyhet për të premten. Ligjvënësit e subjekteve të tjera reaguan duke thënë se PDK, AAK dhe Nisma nuk i kanë votat për të zgjedhur Kadri Veselin. Kuvendi i Kosovës nuk ka ende një kryetar të ri. Seanca konstituive nisi gjatë paradites në drejtimin e deputetit më të vjetër Adem Mikolovci, i lëvizjes vetvendosje. Deri në zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, deputetët e koalicionit PDK, AAK, Nisma kërkuan shtyrjen me 2 orë të seancës me argumentin se subjektet kishin nevojë të konsultoheshin për emrin që do të propozonin për postin e kryetarit të kuvendit. Kërkesa jonë që ne të kem 2 orë pauzë, me qëllim që brenda 2 orëve të dalim me kandidatin tonë për deputet. Kjo gjë u kundërshtua nga Mikulovci, i cili megjithatë ndërpreu seancën duke vendosur rifillimin e saj në orën 15. Por deputetët e PAN sërish nuk u paraqitën duke nxjerrë këtë herë si pretendim keq kuptimin e procedurave. Në këtë kushte vazhdimi i seancës ishte i pamundur dhe drejtuesi i saj vendosi që ajo të zhvillohet të premten paradite. Ne ishim gjithë në salë, koalicioni jonë dhe lëvizja dhe vendosje, ata prapë nuk u paraqitën në salë. Kjo tregon përfundimisht është mbajtur të shantazhu krejt opinioni publik që i kanë votat e nevojshme për të themelu institucionet e vendit, sot është bëhet qartë që parimi bazik i demokracisë që është institucionet i themelojnë ata që përbëjnë shumicën, është pa se kush e përbën shumicën këtë vend. Unë ju bëj thirrje atyre që të paraqiten në seancë, të japin kandidaturën e tyre dhe shoh se si nuk do kaloj asnjë nga kandidaturat. Lëvizja vetvendosje e cilësoi gënjeshtër arsyetimin se mos paraqitja në kuvend të koalicionit të ashtu quajtur të luftës ka qenë për shkaqe procedurale. Sipas Glau Konjufcës, ata nuk i kanë numrat e nevojshëm për të votuar Kadri Veselin kryetar parlamenti. Është sidomos hipokrizi, thuhet kjo nga ata që i kërkuan 2 orë dhe pas 2 orë nuk erdhën vetë. Nuk ka qenë qëllimi që pas 2 orëve ata të vinë kuvendin e Kosovës, po një mënyrë elegante se si të largohen nga kuvendi për të mos u kthyer më. Edhe deputetë të tjerë kanë reaguar në lidhje me situatën e krijuar sot në kuvend. Albin Kurti në një postim në rrjetet sociale është shprehur se me këtë veprim koalicioni PAN ka dëshmuar se janë të paaftë dhe duan vetëm pushtet. Nga AKR Korab Sejdiu ka deklaruar se është fyrje ndaj institucionit dhe popullit që kanë votuar, mos pjesëmarrja në seancë për të dytën herë. Më herët 120 deputetët e rinj të Kuvendit të Kosovës bën betimin si pjesë e legjislaturës së 6.
Shtatësira e të zgjatur e ka quar në nivel kritik stasinë e ujit në kaskadën e Fierzës. Sipas të dhënave të fundit, liçeni ka zbritur në 269 metra, një nivel ky i cili konsiderohet shumë i ulët për periudhën. Nisur nga kjo situatë, korporata elektroenergjitike ka ulur në minimum prodhimin e energjisë elektrike, duke prodhuar vetëm për të mbuluar humbjet në rrjet, ndërkohë që furnizimi i vendit me energji elektrike po varet nga importi. OSHE ka lidhur kontrata për import për muajin gusht në masën 30 milion euro. Një 34 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd në Shkodër pasi u qëllua me armë zjarri. Shkak për konfliktin u bë një faturë e papaguar energjie e lokalit, të cilin Fatmir Zdyla e kishte marrë me qera. Pronari i biznesit hapi zjarr ndaj të riut dhe më pas u arrestua nga policia. Një faturë e papaguar energjie me vlerën e 80.000 lekëve përpaksa nuk shkaktoi një vrasje në qytetin e Shkodrës. Pronari lokali qëlloi me armë zjarri Vizion. Fatmir Zdyla, 34 vjeç, mbeti i plagosur, duke marrë një plumb në bark dhe tashmë ndodhet në spital. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e së mërkurës në unazën lindore të qytetit të Shkodrës. Pas konfliktit, pronari Det Guri qëlloi me pistolet 34 vjeçarin. Në këtë moment ka ndërhyrë vjera e Fatmir Zdylës, e cila tentoi të qëllonte me pistolet Det Gurin. Menjëherë pas ngjarjes, policia arrestoi autorin, Det Guri, 60 vjeç, si dhe sekuestroi një armë zjarri automatik dhe 2 gëzhoja, ndërsa vjera e Fatmir Zdylës është shoqëruar në komisariatin e policisë. Gjatë kontrollit në shtëpinë e të plagosurit, policia zbuloi dhe sekuestroi 1 kilogram kanabis, si dhe një armë zjarri. Gjykata e Vlorës caktoi masën e arrestit me burg për krye inspektorin e mbrojtjes së territorit në bashkinë e Vlorës, Kledion Ramaj, i dyshuar për shpërdorim detyre. Sipas organit akuzës, vetëm për 6 muajt e parë të vitit 2017 janë referuar 81 materiale për veprën penale të ndërtimit të palishëm, ndërsa në asnjë prej këtyre rasteve nuk është ndërhyrë. Nga hetimet është vërtetuar se kryeinspektori nuk ka përmbushur detyrën, duke mos kryer inspektim në terren për gjetjen e ndërtimeve pa leje. Autoritetet vendore të Lezhës dhe Agjencia e Bregdetit ngrën shqetësimin për uljen e numrit të pushuesve. Shkak sipas tyre është bërë mungesa e higjienës në plazhe, por edhe prania e motorëve të ujit që janë kthyer në shqetësim. Numri pushuesve në plazhet e Lezhës këtë vit është ulur me 20 deri në 30%. Shqetësimi është ngritur nga shefi i Agjencisë së Bregdetit Bardhok Froku, gjatë një takimi të zhvilluar në prefekturën e Lezhës. Problemi është edhe masat e sigurisë cilat nuk janë nivelin e duhur në plazhe. Nuk duhet të jenë ata bomlet e gazit mes pushuesve. Në vit parë buzë ujë. Nuk duhet të jenë. Problemi është niveli i pastërtisë, nuk është shumë problematik. Nëse bën largimi mbetjeve në kohën e duhur. Prefekti i Lezhës, Eduard Ndreca, u ndal tek problemet që janë hasur këtë vit në zonat bregdetare. Problemet me higjienën, hapësirat publike dhe motorët e ujit. Në fakt, kushtet higjienike në plazhin tonë nuk janë të atij standardi që ne i kërkojmë. E para, e dyta, në bazë të masave që duhet merren, bashkia duhet të ushtrojë një lloj presioni edhe më të madh ndaj subjekteve private në lidhje me kullat e vojtimit, thaj raporti mes plazhit publik dhe atij privat. Unë nuk do të jem kurrë dakord që përqindja e plazhit publik tjetë një përqindje që spostohet në fundin e plazhit. Edhe për policin kufitare, problem mbeten motorët e ujit, ku në 2 lehtë dhëna nga bashkia, njëra e cila ndodhet brenda portit, përbën rrezik, ndërsa mungesa ka edhe tek sinjalistika nevojshme për këto subjekte. Ndërkohë administratorët e kanë vënë theksin tek shqetësimi për bombulat e gazit në Shëngjin dhe mungesa një urgjence në Tale. Problemit të bombulave të gazit. Edhe ne kemi hasë mram në një rezistencë ndaj atyre që po zhvillojnë këtë aktivitet, por mundësia jo nuk është që t'i kapim duke fillu që sonde, një fugon fynëshyet në darkë për të hek këto bombula gazit cilat janë minë me sahat në mes të shëtitores. Një problem kryesor është vendosja e një ambulance, sepse nga Bregdeti i Itales për një rast emergjent të vysh në Lezhë, vetëm trafiku i rënduar mund të kalojë 1 orë e gjys vinë deri te spitali.
Këtë sezon policia e shtetit ka vendosur në plazhe patrullat me motora e bicikleta, që duket se kanë gjetur edhe mbështetjen e vetë pushuesve. Të rinj nga vendet e Ballkanit do të mblidhen në Tiranë në një aktivitet të organizuar nga OSTP-ja. Kryebashkiaku Erion Velia e konsideroi nismën shumë të rëndësishme për promovimin e një gjenerate që do të integrojë vendin drejt Bashkimit Evropian. Nga data 13 deri 17 shtator në Tiranë, 40 të rinj nga 6 vendet e Ballkanit do të jenë pjesë e trajnimit me temë shtigje rinore, promovimi i vlerave të OSBE-s në Ballkanin Perëndimor. Kryebashkiaku Erion Velia vlerësoi këtë nismë si një mundësi mjaft e mirë për edukimin e një gjenerate të re me ambicien e integrimit drejt Bashkimit Evropian. Të rinj që do vinë nga vendet tjera të Ballkanit Perëndimor, pra nga Malizi, nga Maqedonia, nga Kosova, nga Serbia dhe nga Bosnia, të kenë mundësi që të eksplorojnë Tiranën, kenë mundësi të eksplorojnë Shqipërinë, kenë mundësi që të kemi debate mes njëri tjetrit dhe të kalojmë një kohë fantastike në shtator për të parë se si një gjenerate re e të rinjve aktivistëve në Ballkan mund të çojnë më përpara ambicien tonë për një Ballkan që është evropian, përpara se të regjistrohet zyrtarisht në Europë, të fillojë të cilët pak më evropian brenda vetit. Kreu i prezencës së OSBE-s në Tiranë tha se të rinjt nga vendet e Ballkanit do të kenë mundësi që të diskutojnë për çështjet e korrupsionit dhe të ekstremizmit fetar. Të rinj do të mblidhen në Tiranë dhe një nga gjërat që do të diskutojnë janë fusha si trafikimi, antikorrupsioni, ekstremizmi i dhunshëm fetar e të tjera si këto, por do të ketë aktivitete marrëgëtuese siç do të jenë koncerta apo shënjimi i disa shtigjeve në Tiranë dhe rrethina. Mua më vjen shumë mirë që patëm mundësi të mobilizonim një sër partnerësh për ta mbështetur këtë aktivitet. Ky është një projekt shumë i mirë, një iniciativë shumë e mirë dhe ndihemi mirë që kemi mundësi të jemi pjesë e tij. Trajnimi organizohet nga Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me prezencën e OSBE-s në Shqipëri dhe zyren rajonale për bashkëpunim rinor. Shqipëria në pushtetin e flakëve, shtohen vatrat e zjarrit, kërkohet ndihma e Brukselit, ministri i jashtëm Bushati kontakton homologët Kocias e Alfano. Gjykata e lënë në burg 4 të akuzuarit për vrasjen e të riut për shkak të një celulari, babai i njërit prej autorëve u kërkon falje familjarëve të viktimës. Guardia di Finanza dhe Policia e Shtetit në aksion për të zbuluar parcelat e kanabisit, monitorim në të gjithë territorin e vendit nga toka e ajri me helikopter. Parlamenti i Kosovës dështon të zgjedhë kryetarin e ri, deputetët e koalicionit PDK-AK Nisma nuk paraqiten në sallë, seanca shtyhet për paraditjen e së premtes. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por më shumë informacion në çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar faqen e internetit Vizion+.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit.